Bashkë mbledh Kuvendin Kombëtar dhe Sulmon Nash për Berishën është gjendosur me Shtetet e Bashkuara, ku shpallet non grata nuk ka vend në Partinë Demokratike. Demokratët në të gjithë vendin po votojnë në referendumin për shkarkimin e Bashës. Berisha e quan 18 dhjetorin ditë historike për demokracinë. Tragjedinë në një fshat të Kolonjës, zjarri në banesë i me rjetën 61 vjeçari, shpëtojnë antarët e tjerë të familjes. Shkak dyshohet bombola e gazit. Disa vendet e Europës po të shpërsojnë në kufizimet për festimin e Krishtlindjeve. Në Britaninë e Madhe nuk ndalen protestat kundër vaksinimit të detyruar. Përshëndetje, jemi edicionin informativ në televizionin kombëtar Vizion. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, deklaroi se 5004 delegat ose 65% e antarëve të kuvendit ishin sot në pallantin e kongreseve për të mbështetur atë. Verifikimi i delegatëve u bën nga komisioni ngritur në fillim të punimeve të kuvendit dhe kreu i komisionit Jemi Gjana deklaroi se shumica absolute është prezent në kuvend. Kuvendi votoi sot përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, nga Këshilli dhe Kuvendi Kombëtar. Sipas vendimit të miratuar nga Kuvendi, personat e shpallur non grata do të jenë antar të Partisë Demokratike, por nuk mund të jenë pjesë e forumeve drejtuese. Kuvendi miratoi edhe nisjen e procesit zgjedhor brenda Partisë Demokratike, si dhe futjen në statut të Aleancës Qytetare, një strukturë re kjo pranë Partisë Demokratike. Do të lidhemi në këto momente me gazetaren tonë Olta Blaceri për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në punimet e kuvendit të Partisë Demokratike. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Olta, është verifikuar që në sallë është numri delegatëve, ai sa të ka deklaruar edhe Lulzim Basha? Në fakt, ne kemi të pamundur të verifikojmë një forum kaq të masë, që është kuvendi i Partisë Demokratike, qoftë në rastin e Zotit Berisha, qoftë në rastin e Zotit Basha. Bëhet fjalë për një forum me 7600 delegat, por ne mund të citojmë kryetarin e komisionit të kuvendit, Zotin Jemi Gjana, i cili deklaroi se sot në Pallatin e Kongreseve ishim 5004 delegat, plot 69 delegat më shumë se sa mblodhi Sali Berisha në stadiumin Air Albania një javë më parë. Nëse kjo shifër është e vërtetë, atëherë do të thotë se 65% e delegatëve të kuvendit kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike mbështesin Zotin Basha. Ulta, ka nga ata delegatë të cilët kanë marrë pjesë edhe në kuvendin e organizuar nga Zoti Berisha edhe në kuvendin e sotëm? Me sa kam arritur po flas vetëm për delegatët që unë njoh, jo. I vetmi në fakt antar i Partisë Demokratike që ka marrë pjesë në kuvendin e organizuar nga Zoti Berisha, në kuvendin e organizuar nga Zoti Basha, është Zoti Fatbart Kadilli, i cili ashtu siç foli në kuvendin e Zotit Berisha, pritet të flas pas pak minutash edhe në kuvendin e thirrur nga Zoti Basha. Duke cilat janë vendimet e kuvendit të sotëm? Po, kuvendi i sotëm u mblodh për Sali Berishën, tashmë nuk ka asnjë sekret për këtë çështje. Dhe kuvendi miratoi përjashtimin e Zotit Berisha nga grupi parlamentar, pasi duhet sjellim vëmendje që në 9 shtator Zoti Basha vetëm e pezulloi atë. Kuvendi miratoi largimin e Zotit Berisha nga Këshilli Kombëtar dhe nga Kuvendi Kombëtar. Sipas vendimit miratuar nga Kuvendi, çdo person i prekur nga dekriminalizimi apo i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të jetë në forumet drejtuese të Partisë Demokratike, por megjithatë, ai do të vazhdojë të jetë antar i Partisë Demokratike. E gjithë fjala e Zotit Basha që zgjati 60 minuta sot, në fakt u përqendrua tek Zoti Berisha, e Basha e bëri qartë se Partia Demokratike nuk mund të fitojë zgjedhjet e ardhshme parlamentare me një person non grata në rast e saj, duke shpallur edhe vetë Partinë Demokratike non grata. Por unë do të ftoja të ndiqni disa nga mesazhet kryesore të Zotit Basha sot në kuvendin e Partisë Demokratike. Ne kemi përpara një sfidë të re, duke lënë jashtë radhëve tona ata që duan të sfidojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për hallet e tyre personale, pikërisht për lidhjet e politikës me krimin, për korrupsionin, lirinë e votës dhe sundimin e ligjit. Sovranizmi që po predikohet në këto kohë është në fakt mburoj për zullumet atyre që kanë për qëllim të zhvlesojnë shpalljet non grata. Politikën amerikane që tani është politika gjithë vendeve të NATO-s kundër korrupsionit
minimit demokracisë dhe pandëshkueshmërisë. Ky është synimi jo vetëm atyre që janë shpallur non grata, por atyre që presin të shpallen non grata. Jo kultit të individit. Sepse asgjë nuk do të ndodhë. Unë do të jem në kryet përgjegjësive që më keni besuar sa komi besoni ato përgjegjësi me vendosmërinë time dhe betimin tim para Zotit për ta çuar Partinë Demokratike drejt fitores. Si një mision kombëtar. Por pas meje nuk do të vi kiameti. Partia Demokratike nuk do t'i dorëzohet tekave të një personit vetëm, kushdo qoftë ai. Nuk do të lejojmë strukturat drejtuese të Partisë Demokratike. Njerëz që kanë lidhje me historinë e dhimbshme të shqiptarëve, që ka qenë diktatura komuniste në Verogjës. Ai dhe gabimi i më i madh është mbajtja apo lejimi dualizmit në drejtimin e Partisë Demokratike. Dualizmit në perceptim apo real, kur ish kryetari e bëri funksion de facto, dublimin e kryetarit, e bëri rutin, hizimin e kryetarit me protagonizmin e ti, faktet janë me qindra mira, kushdo i ka parë. Kjo histori nuk ndaloi 8 vite me radhë. Është përgjegjësia ime, që nuk ka mundur ta zgjidh në kohën e duar këtë nyje gordiane. Megjithatë, unë ju kërkoj sot ndjes demokratëve, me bindjen se ata ka një ide qartë për hezitimin tim, që ka qenë edhe hezitimi i shumë për tyre. Ndaj sot është dita në këtë kuvend, që ne të ndajemi qartësisht në kjo fazë e cila na ka kushtuar shumë, na ka raskapitur, na ka lënë jashtë aksesit pushtetit, na ka lënë jashtë institucioneve, ka ulur ndjeshëm shanset për të ardhur në pushtet, ka ulur ndjeshëm shanset për të realizuar projektet tona për zhvillimin e Shqipërisë dhe demokracisë shqiptare. Unë dua të shpall sot vullnetin tim si kryetari i Partisë Demokratike për mbylljen e këtij kapitulli të gjatë konfliktimi me partnerët tanë strategjik. Partneriteti plot, pa dilema, me SBA, partnerin tonë strategjik, dhe me zi pret të jetë me ne deri në fitoren e ardhshme të Partisë Demokratike në kryet qeverisjes vendit. Partia Demokratike është e vendosur në shkërmoqen e trekëndshit Bermudës dhe prodhimit të saj regjimit të Edi Ramës përmes masakrës zgjedhore. Ndërkohë në anën tjetër demokratët po votojnë në referendumin e thirrur nga Sali Berisha për shkarkimin e Bashës. Ndërkohë do të pyesja Oltën se për çfarë do pritet të ndodhë pasi të mësohet rezultati i këtij votimi. Po qartë asin e kemi dy parti demokratike. Zoti Basha e mbështetës e ti, cilat janë mbledhur sot në kuvend, nuk e njohin kuvendin e të shtunës kaluar, 11 dhjetorit. Ashtu siç nuk e njohin edhe referendumin. Por Sali Berisha e mbështetës e ti nuk e njohin këtë kuvend që po zhvillohet sot. E ata kanë thirrur 76.000 demokratët të dalin në votime për të shkarkuar Lulzim Bashën duke certifikuar kështu vendimin e marrë në kuvendin e 11 dhjetorit. Deri në orën 13 kanë votuar 27.700 demokratë, të paktën sipas të dhënave që vinë nga Komisioni i Zgjedhjeve i ngritur pranë Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike. Dhe betejë nuk është se si do të jetë rezultati, pasi tashmë dihet. Ai që shkon kutitë e votimit shkon për të votuar kundër Lulzim Bashës, por betejë do të jetë sa demokrat do të arrijë të thras në kutinë e votimit Zoti Berisha, pasi duhet sjellim në vëmendje që në 13 qershor kur Basha mori mandatin e tretë, dolën votime 41.000 demokrat. Zoti Berisha vet ka votuar që në orën 10 në një bar të quajtur Amerika pranë ambasadës amerikane, duke shfrytzuar edhe simbolikën e selis diplomatike amerikane. Ndjekim çfarë ka thënë Zoti Berisha sot paradite. Në mbi 70 dek të Partisë Demokratike po votohet nga antarësia për shkarkimin e krye demokratit Lulzim Basha. Të 106 qendrat e votimit janë vendosur në mjedise private ose jashtë atyre të degëve. Partia Demokratike vendosi të kyçë zyrat e saj në rrethe, pasi sot zhvillon kuvendin kombëtar të thirrur nga Lulzim Basha në Pallatin e Kongreseve. Ish kryeministri Sali Berisha, i cili në 11 dhjetor në stadiumin Air Albania mbajti kuvendin e tij ku mbi 4000 delegati than po shkarkimit të Lulzim Bashës, votoi në një lokal të quajtur Bar Amerika i ndodhur pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Pas votimit, ish kryeministri e cilësoi 18 dhjetorin si ditë historike dhe as pak provokim për zgjedhjen e lokalit që mban emrin e vendit që në maj e shpalli non grata. Aq sa mund të jetë Amerika provokim për Sali Berishën. Amerika është një vend që unë admiroj. Nga ky bar i vogël këtu u dërgohet një mesazh
mbar forcave konservatore në Europë dhe Shtetet e Bashkuara, por mbar njerëzve të lirë, se këtu antarësia ka vendosur dhe po ushtron votën e saj të lirë. Kundër një kryetari i cili u mor peng dhe psoi metamorfozën më fatale, metamorfozën e bravës. Demokratët i ftojnë të hënën e 20 dhjetorit të protestojnë kundër vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Tiranë për të marrë pjesë në nismën Ballkani i hapur. Sali Berisha tha se protesta do të nisë në orën 4 të pasdites, këtë e selia e Partisë Demokratike, pasi ajo nuk është pronë e Lulzim Bashës, por e të gjithë demokratëve. Kjo protest ka dhe një qëllim tjetër madhor, qëllim të protestohet kundër vjedhjes së të mërshme 8 vjeçare që është bërë shqiptarve dhe që ajo që spaku i partisë kanë zjerë në pa janë vetëm 3 milion me cilin don t'i ver ka pak 430 milionve, për të cilat Partia Demokratike nuk organizoj do të qovë dhe një protest të vetë me qenërore, përveç protestave që organizoj me guxim dhe vendosmëri kryetari Partisë Demokratike të Fierit, pas një mbështetje nga Tirana, arken e partis Lulzim Brava e shtrojka në nuk ka dhënë një kaci dhe një qindar gdegve, ndërko që shpenzon 36.000 dolar për brilantin e Facebooku ti apo për bler likesa. E gjithë antarësia e Partisë Demokratike u thirrën në një referendum për të njësuar vendimin e kuvendit të 11 dhjetorit, të thirrur nga Sali Berisha për shkarkimin e kryetarit Lulzim Basha. Me logo dhe vulë të re fleta e votimit, i jep dy mundësi demokratëve, nëse janë dakord ose kundër shkarkimit. Mënyra e identifikimit është përmes kartës së antarësisë. Ata që nuk e zotërojnë atë apo nuk u gjendet emri në listë, votojnë me kartë identiteti. Pasi shprehin vullnetin e tyre, të dhënat personale futen në kutinë e votimit nga komisionet përkatëse. Votimi i nisur në 8 do të mbyllet në orën 5 të pasdites, deri në mbrëmjen mbështetësit e Sali Berishës pra shikojnë të nxjerrin rezultatin. Kryetari në detyrë i forumit rinor të Partisë Demokratike, Belind Këlliçi, foli për një vot pro shkarkimit të Lulzim Bashës. Një ditë e re po vjen për Partinë Demokratike, Partia Demokratike do të ringrihet, më e fuqishme se kur, më e fortë se kur dhe më e hapur se kur. Betejë jon është vetëm me Edi Ramën. Ulta, çfarë pritet të ndodhë në orët në vijim në kuvendin e Partisë Demokratike dhe kur pritet të mbylli punimet për kuvendin? Kuvendi i Partisë Demokratike nuk ka më vendimarrje, por pritet të flasin mbështetësit e Bashës. Nesër do të kemi zhvillime të reja në kampin e Lulzim Bashës, pasi ai do të mbledh Këshillin Kombëtar, për shkarkuar nga çdo funksion të gjithë ata që kanë mbështetur zotin Berisha. Ndërkohë në kampin tjetër, mbrëmjen e sotme ne presim rezultatet për të kuptuar sa demokratë janë bindur thirrjes së Sali Berishës për të dalë për të votuar kundër Lulzim Bashës. Kujtat falenderoj për këtë lidhje. Një ngjarje rëndë ka ndodhur mëngjesin e kësaj të shtunën në fshatin Sanjollas të bashkisë Kolonjë. Një banesë është përfshirë nga flakët dhe si pasojtë e zjarit kanë ndëruar jetë shyqiri Selimi. Viktima invalid është asfiksuar brenda shtëpisë. Shkak i zjarit dyshohet se është bërë bombula e gazit, ndërkohë që nga flakët kanë arritur të shpëtojnë 5 antarët e tjerë të kësaj familje. Arestohen dy të mitur të cilët grabitën filialin e postës në Babru të Tiranës. Kapja tyre u bën në kuadër të operacionit filiali. Të miturit grabitën 3 ditë më parë shumën prej 200.000 lekësh nga filiali postës dhe si pas burimeve policore, kërcënuan punojësit me armë lodër. Pas si morën parat, ata u larguan me shpejtësi nga vendngjarja. Gjatë kontrollit të kryer në banesat e tyre, ju gjetë dhe sekuestruan 160.500 lekë dhe një nga biçikletat që autorët e përdorën për të larguar pas të kryerjes së grabitjes. Disa vendet e Europës po shtrëngojnë masat në prag të Krishtlindjeve. Franca u ka bërë thirrje qytetarëve të evitojnë grumbullimet e mëdha për festat e fundvitit.
Teksa po afrohen Krishtlindjet dhe viti i ri, shumë vende në Europë kanë ashpërsuar masat për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Kryeministri i Francës, Jean Castex, bëri të ditur se do të ndalohen festat në ambiente me shumë njerëz, ndërsa rajoneve do të kërkohet të kufizojnë koncertet dhe tubimet publike. Në vend që të përcaktojmë një numër specifik prej 6.8 apo 10 personash, duhet të mendojmë të gjithë njësoj. Sa më pak të jemi, aq më pak rrezik ka për të infektuar. Qoftë në shtëpi, në restorante apo bare, e të shmangim festa të mëdha dhe tubimet të mëdha. Kryeministri francez gjithashtu njoftoi se marrja e dozës së tretë do të ulet në afatin 4 muaj pas dozës së dytë dhe se nuk duhet kalojnë më shumë se 5 muaj. Ndërsa për janarin, vërtetimi që qytetarët e kanë kaluar virusin nuk do të jetë i vlefshëm për personat që duan të frekuentojnë restorantet apo të përdorin transportin publik. Edhe qeveria zvicerane ka vendosur të shtrëngojë masat kundër koronavirusit duke rikthyer sërish punën nga shtëpia, ku vizimet do të prekin kryesisht personat që nuk janë vaksinuar. Sipas autoriteteve, vetëm ata që janë të vaksinuar ose të shëruar do të kenë akses në hapësirat e brendshme, në restorante, institucione kulturore dhe ambiente sportive. Gjermania, Irlanda dhe Holanda po ashtu kanë njoftuar se do të ashpërsojnë masat për shkak të variantit Omicron. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë me pas.